Për një fjalë përshëndetse. Mirëdita qytetarë të Stërnikut me Rrethin. Mirëdita nxënës të dashur të shkollës fillore këtu në Stërnik. I nderuari drejtori i shkollës, i nderuari drejtori i arsimit, i nderuari të gjerë me bashkëpunëtor nga Kufuri Amerikan, që jeni këtu prezant, nderuar ju më të vjetër që jeni qytetarë të Stërnikut, vërtet jam i entuziazmuar, jam shumë i kënaqur, jam shumë i gëzuar si kryetari i komunës që sot në parak të festimit 60 vjetorit të pavarësisë shtetit tonë të ri e bëjmë një program shkolle, një program në shkolle fillore ku edukohen dhe arriten fëmijët e ri me një staf mrekullueshëm të arsimtarëve që vërtet kanë bërë pamundur dhe unë po i them se herojtë e vërtet Kosovës janë arsimtorët dhe ata që mbajnë arsimin gjallë me vite dhe me decenje. Andaj nuk pishtoj asgjë fjolës drejtorit që vërtet e lidhë në aspektin edhe tjetër në barë komentor, kontributin e gjeneratër ndryshme intelektuale dhe atyre që vërtet herojnëve të vërtet që luftuam që ne të gëzojmë së pavarësinë e Kosovës. Po edhe një deshtar kam vetëm një dy fjalim. O i kam mendimit politik, intelektual në Kosovë, ka rrëdhë nga arsime, ju e dini për cila vita, për UKS Universitetin, shkollove tjera e tjera. Pra ndaj, ata e partën vedin e vazhdimësit të gjenerotet e reja. Ajo partën ka të vjetrit tonë, nga intelektualet tonë dhe ka patriotet tonë, nga Sam Prishtina e tukje, i cili ju e dini me dekret për i hopin e shkollës për Zhëroni, shkollës për Shqipe për Zhëroni me 1908. Ju e dini që vitinja kohë të radit të arsimit, dy shkollat e para, 1905, 1908, rrjedhin nga vitinja. Pra ndaj, vitinja nuk është e vorë fër ashtu që shtojnë diso. Vitinja është shumë e posër. 1905 e keshmi shkollën e por Shqipe në Stupët. 1908 e keshmi shkollën për Zhëran. Jeko e kemi shkollën e re në Trstenik, ku të edukuan filizat e ri dhe vetia vazhdimësis vazhdëm. Ju lëmë kjo varsimtore për punën e mërkodushme. Komuna e ka bot vetën dhe jam për falendrem edhe ata që i kam pënu para neve. Edhe kryetori komunës që ishte para meje, edhe drejtëri arsimit që ishte para meje, edhe qeveria komunale që ishte para meje, janë të gjithë kontribus që vërtet sët prejmë shiritin për një shkullë të rej, jam për falendrem. Edhe ne dhe të vazhdojmë kështu, dhe të bëjmë punë cilat kanë bëjë. Pishofmi aspektet e ndërtimit tërë, gjelbrimet, fushat sportive, mjetet konkretizuse, për para shkollor dhe të pëndojmë e tjera e tjera. Dhe të punojmë që të kemë shkollat të reja edhe në fshatrat e tjera. Pa dalem. Prandaj, për arsimin përgjësi, në Kosovë, në veçantin, në vitin, e kemi, jemi të obligum në gjithë. Kështu e krijojmë identitetin shtetënor. Për këtë kanë në rënë, për këtë jenë mundu gjeneratat të tërë, edhe intelektuale, edhe patriotët të tonë, që dhe të fatikisht rënë edhe luftën e fundit. Urime gjithëve shkolla e re, shëndet gjithëve, ju përgëzoj për punën që keni bërë. Ju falenderoj. Drejtorin e drejtorisë arsimit dhe drejtorin e shkollës për prirje të shiritet. Shqipa.
Bravo. Prejavljeno.